Avokat, tek bisedat e kaluara, me që jemi në jug, ju më keni thënë që po bëhet gati për shpërthyer atje. Atje shpërtheu se Tërmet Peçi u bë deputet. Po bëhet më saktë. Nuk do bëhet deputet Tërmet Peçi. Është hequr qafe në mënyrë më të bukur, më të lezetshme, sepse Edi Ramës i kanë batur me qindra letra dhe protesta për veprimtarinë e Tërmet Peçit në jug të Shqipërisë dhe kryesisht në Tepelen, që ka bërë Tepelen një oazë, një bastion super komunist. Tërmet Peçi nuk do bëhet kurrë deputet. Dhe se Tërmet Peçi ka probleme penale, do t'i kaloj spakut. Ka vjedhur parat më dha Tërmet Peçi, nuk ka vjedhur pak. Praq sa ka pasur mundësi dhe praq sa territor ka qeverisur. Nuk po them më larg, po them vetëm kaq. Ka marrë 700.000 euro për të bërë një shkollë në një vic të Kurveleshit, një ish Baxho që ta kthejnë në shkollë. Baxho është akoma Baxho dhe shkolla që është bërë dhe parat i di Tërmet Peçi ku i ka quar. Unë dhe nëpërmjet ekranit tuaj e akuzoj Tërmet Peçin. I bithire spaku ta kontrolloj atë buxhetin e Bashkisë Tepelenës dhe të shikoj ku kanë vatur parat që janë marrë për të ndërtuar shkollën në Livic. Që shkolla s'u bë dhe ajo Baxho ishte Baxho, është Baxho dhe ka mbetur Baxho. Pra, ju parashikoni që ai do t'igjet nga zgjedhjet, nuk do futet në parlament. Po s'bet fjalë fare që nuk futet në parlament ai, po çështja është se nuk e voton. Ore, deri dje qytetarët e Tepelenës i gënjente ai me një, çiko që bënte. Ato që ka bërë Tërmet Peçi janë të pamdëgjuara. Një rrogë të një punonjësi e ndante në 3 veta dhe i mirë i fundi punëtor në lulishte, jo punëtor në rrugë pas rrugës dhe i katandiste, domethënë një rrogë që merrte një njeri që quhej në punë të shtetit, merrte 152.000 lekë. Po mund ta ketë bërë kryeministri edhe për të vazhduar karrierën e tij, sepse mas 3 mandateve në bashki nuk mund të kandidojë më, e ka tërhequr këtej. Atë se di ata i kanë probleme të brendshme. Unë di që populli i Tepelenës nuk e do. Tërmet Peçi. Avokat, ju lutem edhe diçka tek para pak ditësh patëm një lajm që Kupola e Shish në një qark të caktuar është shkrirë. Ne nuk kemi folur njëherë për Shishin. Ju si e shikoni këtë institucion në raport të bashkëpunimit me SPAK-un, me BKH-n, por me policinë dhe institucionet tjera? Sepse kemi folur për gjitha institucionet, por për Shishin s'ka rënë rasti të flasim ndonjëherë. Nëse do punonte Shishi shërbimi informativ shtetëror me seriozitet dhe me vendosmëri, nuk do ndodhin asgjë nga këto që ndodhin. Po shërbimi informativ shtetëror që është kryesisht në dorë të kryeministrit, që varet direkt nga kryeministri, padyshim që nuk mund të bëhet asgjë, ka dorë tek të lidhura. Nëse do bëhet ndryshimi kushtetues që Shishi të kalojë në varësi presidentit Republikës, atëherë shumë çka mund të ndryshojë. Po dhe aty do ketë lëvizje, do ketë kontrolle, do jepet llogari për shumë gjëra dhe aty nuk do t'i shtojnë llogari dhënies ata, se kanë përgjegjësi të jashtëzakonshme për çka ndodh në Shqipëri. Ju më tha që keni komunikim me zotin Pilinçi. Pak ditë më parë që akuzoi një lajm që Trumpi po përgatit një listë me 41 shtete që do ndalohet një pjesë të hyjes në Shtetet Bashkuara të Amerikës të qytetarëve të këtyre shteteve. Shqipëria mundet përfshihet në këtë? Edhe një herë të lutem. Pak ditë më parë pati një lajm që Trump po përgatit një listë për qytetarët